vraiment. Dobro, da se ga novi vrasi. To. Alexander, puoi venire tu, no? Ovvio. Një ka zjarë e ronë që në ka ndodhë nesën, mas e ndodhë kuj, po ishtu Shqipëni janë të ndodhë shumë kuj, po na apsu me sënë. Kjo është arrestu pështonën nga policia, pas i fej hakët. Edhe me që e kanë masakru policia atër në polici, e kanë që në buhën e Shkodës, edhe atje du të e kanë bërë një flakat është atje, po e kanë shu një gjysë. Me që ka ato, djelen, të hanën sënë e kanë fjerë për në polici. Të gjesit kërësor janë dy shefat e krimeve që jakën shtonën edhe të hanën edhe dy përnojësit e policisë që kanë shëbimin të toshë. Ka patur shenja dhune? Ata dhe sa bo zi tëllë këfoma. Këfoma o zi tëllë. E qënë një shëbëtisë këtë atje, tash atë e shëbëtisë që përnë vetë. Në komunikatën e policisë thuhet se është gjetur i vetvarur në banesë. Po i vetvarur në banesë, se shifët dhe në kemi to? Sa ka dalë për policisë tonë, i ka bërë rruga pritë, bërbush, ka bërë vitin to. Besoni që ka pasur dhune dhe psikologjike. Të mëndimin tem, dy përnojësit e policisë shëbimit, ata së qënë fejtorë, të dy shefët e krimë, kush janë dy shefët e krimë, ata janë kësot fejtorë. Dhe unë thëmë që në shkohen, nuk jam të hajdutat. Hajdutat mi zonë, mi varë. Shokën veri ka një, ka 6 mujë, 7 mujë, e ka kap hajdutin, e ka lenu.
po ta prej dit me kap hajdutin, ta me verikuj her hajdutin, ku shkën, tek shkën, masa nej, me bërë maset, me arrestu, a për arma, prej sana, me nëjmë jem dy shëvre kimu, janë tepe të anëm. Edhe do të merët mas pasenve. E kanë quar drejt vetvrasjes, thoni? Po drejt vetvrasjes, s'ka, vetvrasje. Ku ta rrahej. Vetvrasje, se kësë ka pas, kësë ka pas me shkuve, nëse ati më bërësit, për dit, më bërësit, me rra për dit. Që ka thonë, pas dhe jetën. Emër mi, emër dhe dhe. Luiz Kiniaku. Falim dhe. A ka rrakat? E të komuniku që shtunë në mrama kanë nërë dhe kanë marrë i të bashkito, ka kanë të vendu baktit, bashkito, edhe ka marrë policia kanë marrë nërën 7 e gjysë. E kanë që mrenë edhe kanë mojtë dherë ka ura 3, sa hati 2.45, 3 pa i qrek. Edhe onë kam shku mumë me shishni me belda pe i për i shqipunat i polici që më la me taku, i qova i cingare edhe i e pyta ti i thosh, a thu së ki bon, po për zotën më vo, thë s'kam bo, si sa në tha, po i thosh mirë, ti dëra se këtu thosh nuk mon kush këtë masanej, po dëra se nuk këtu të pëgjerin. I thosh që se s'ki bon gjon, i ke shpjer këtu për bala që ja agabit, për këtë ja ashtë arrestu, edhe i thosh është, tre për i qere, këshin shumë, kështu more vesh nade, se unë s'kam kontaktuat nade që ka dalë, që t'i bëjmë fjallë të kështu taman pik për pik. Edhe të pyta të, i tha, më tha, po, a i shefi, i tha, Federico, Federico, i thojnë, a i tha, më ka godita, i kishtë edhe një godite në fëtë. Edhe, a i më ka godita, a i tha, për më rënën, tha, sa herë shto. Gjese se atëherë ma se ka marrë dje, e ardhë i djali për Italijet, ka marrë dje në nade, para dite kam komuniku prep me ta e me djali, a i thashë, mirë, ti vetëm që të sajo vetë, se asë i sanë s'ka vërë të kërën, unë se disha se pa thishën, se ati i kishin marrë shenjat dusha, të tona, e sot përshamo ishte kënë me kënë burgë, që ose gjithë mone, që ose ka thuj këtë shpi, i kam vërë një copë letër, aty me firmo, se kësë dina shkërim asë të nem, vetë që ka dosh me shkru vete, shefi ati, edhe unë isha në realitet, ardhim djali, e më bënë në zonë. Në takimin e fundit, ishte i rënduar psikologikisht, e me nduat se mund të kryen të ndonjë akt? Onë se kam taku, kur ka dalë për i policijet, onë se pa ta fatin me taku. Brënda në polici? Jo, asë brënda në polici, se onë zdisha gjë, nuk më bënë në zonë, vetëm se kur ka dalë, pa natën e parë pa, po për së onë se kam taku, heqë onë vetëm e rrda gjitha deko në të, edhe kur ka dalë, onë vetëm drejtësi, se pa nga bënë më bo kriminella. Edhe nuk e zëmë më bo kriminella, zëmë me kena njëri mirë se më bo kriminella nuk e zërë. O, që të thamon ti vetëm zote, ndorë zote se ndorë shteti e myte. E kërë trupin e vlajtë tuaj në mendele të një? E, po, unë i tëshë atë ratë. Po ka shenja, se atë adhe verë ashtë adhe dzehet trupi, nuk, sashtu, a nuk thamë se i kanë ronë huen me kanape me gjana, po psikologike, adhe goditje në fytë, më ka thanë që shtu në ndarkë, më ka thanë, pa, më ka thanë. Ashtë një video që gjyshi e ka, ku a i me gojtë vetë, e i thotë polizit pëse më rani, pëse më kini ra. Atu i galxenë që me thonë që ka pas lonë. Edhe letra që ka morë sot, mështë kapjës të fundi, që sot e kanë mështë para se me vravetin e, për shuri që i kanë bata, atë i kanë dole një letra me firmos, në një kohë kësë din gjatë që ka firmos. Na e li zumat letrën, aty këj përndën di me krimin, përndën me du t'i kësaj gjonat, në që si këj e përndën në realitet, edhe ka bo këtë puna, i se do është më në një lirë. Aja do është majtë, sepse është një person që pas apanu që me thonë krimin. Po unë me nëjë që është një letrë falso, një person për me majtë, marë të shpia, për me qatë ju, që me thonë, me panu i di që se ka mo. Edhe një pa nërëshëm, majtë i 100 vjeqë. Kjo me paken një për i tyne, sot s'kishtë mjë të vetin. Sepse e i marë masët që dhe me vjallë, dhe të gujtë me vjallë. Kjo dhunë psikologike e ka quar drejt vetë vrasje? Për mu, kja është vrasje për i lunës të përësi shtetit. Psikologike, fizike, në atë sa këna nëjë me te, të shokë që kanë këndë dëshmitoj, kanë nëjë të klubi, ta kanë një të bërtit, këj për djali, tu ka këna dhe manë, bile vetat në atë që i dëshumë.
Me dyshime, sigur ata kanë pas dyshime, edhe na me dyshime, mendojmë se gjithçka ka për policisë. Për policisë, rasia për policisë. A kush e tek në sinagogën me zënë sepse Francis Zevi kush e i viktimës. Unë jam i vllai, Zeftner Kalami.